Përshëndetje për krejt juve, mirë se vjeni edhe njëherë tek vlogat e Engjit ose Engjit's Vlog, që shë kom prezatu kanalin tim YouTube. E në një pytësor që e kom drejtu të kjo njërën prej titve në Instagram, kom dorë që me më tregu dhe jo se në qëfar formë i kështë pas qef me më po në vlog, ose që ka do një mesilë për me asë vlogut, edhe një prej kërkesave të shumëta që ka qenë edhe njëra prej tyre rutina e make-upit kur e bën vetë në shpe. Që shë din krejt, one kur këm raste gjirime apo raste familjare pak ma të rëndësishme normal që gjithë më shkoj tek një omza me u rregullu, po për shkak profesionit, ku vetë fundet e jo mësu dhe shumë mirë. Jo shumë mirë, po jo mësu mjaftu shumë që me bugrimin vetë. Edhe sot do shta me shfitsu se sot është edhe ditlindja kushtrimit. Edhe kemi dalë për pak. Të një mëza pat shumë termine, pat shumë pun. Edhe nuk do shta me shumë i ngarku as ato, po ta qef me bugrimin vetë. Pasi që ka qenë dhe njona prej kërkesave të juve, ko me u mundu që me tregu se cilin hap, se që shë bëj one. Mi të regu produktet edhe krejt ato ose qështë i aplikojë në make-upin, qështë i përdori produktet. Po fillimisht, flokët du mi bo vetë sët edhe flokët, pasi që e kom një komplet, flokët kom i kap, edhe po du mi u të regu se qështë në ato temën qështë i bëjë në vetë. Po shpresoj që kom i arrit me bo mirë, pasi që telefonin e kom këto, kurse pasyria është me një kantë tjetër, kështu që ju keni me po procesin edhe nëse ju me në këthime në anën tjetër dhe ju direkt e jo. Filojme. Qysh përsheni, procedura e flokëve që u kry, one e kam këtë formë shumë thjesht të kapjes të flokëve dhe mënoj që shumë e përshtatshme dhe ju shkon shumë lojeve të fytyrës, se one kam shumë flokë të reja edhe në stop e kam këtë problemin që nuk më palohen shumë mirë flokët. Tash përfilluna me fillu me procedurën e grimit. One nuk me apliku grimin pa krim. Kjo është krima që one përdori edhe femrave që jetojnë në Zvicër, kjo blejet në Migros, është jarëzakonshme. E përdori edhe gjatë ditës edhe gjatë natës, po nuk e di pse, nuk me apliku grimin edhe pa e qitë pak krim. Kjo i jep një shkëllqim të i për të mirë lëkurës edhe ushqenve ato se qëfar ka nevoj. Kjo këto është për fytyrat për lëkur mikse, do me do për fytyrë normale. Por kur të kërkani aty, vërstisht për njërës është me kategorinë tipit lëkurës.
me për lëkur të thotë ose të ndëshme ose varësisht që shëkeni jo e kërkani. Mas kremës, unë e përdori edhe primerin, që është para shirkët ose para pudrës, varësisht prej juve që fare e përdorni. Momentalisht jam të e përdor këto, LA Girl, që mundir me gjejtë Raimunda në pitën, tre kësheshirat. Nuk aplikoj shumë primer. E shpërndojmë. Edhe e lojmë një minut të paktën që me e pilu kura primerin edhe me bu gati për produkte që kam marrë në vazhdim. Ndërkohë, ne po i zgjedhim produktet që kemi përdorë me radhë. Këto, edhe këto. Momentalisht, besoj që secila prej neve kemi një sherk të caktuar që neve na kushtohet për tipin e lëkurës. Unë momentalisht jam të përdorë të Fentit, që e ka numrin 180 Pro Filter, Soft Matte, Longwear Foundation. Po, është i mirë edhe ky tjetri që është 200 numri, po kjo është pak më i errët, qysh mundini me po. Sherk shumë i mirë edhe që më përshtatet, sidomos kur du me majtë grimin ma faqa, do me thëmë pak ma, që më dhëmë pak ma gjatë ditës, është edhe i hudës. Po, dhe që ka i përshka preferu, është me marë këtë shirkon që është totalisht i bardh, edhe për shembull keni blina herë na i sharkë që e ka pas një gjyrën matë ertë si ju që e keni vendu, ose aty është duke ndryshe, por në kur e keni aplikuar është duke maj ertë, mjaftën, 2-3 pika prej këtina, ose ma pak varsisht që shë bën një përzirjen, edhe kjo ju ndimën që me arrit një fanuan se pak ma neutrali dhe pak ma të hapën, do me thonë që përshtatet me lëkurën e juj. Unë e sëtë kom e përdor vetëm këto, 180-shin. Pasi që kur dalë natën ose kur shkojnë në përgjirime, edhe me pas tenim pak ma të mbyllë të më pëlqenë, ndokët që rrinë okej, po kur kom e dalë si tash përshambull që është hala dritë naturalje, nuk më pëlqenë shumë me pas dalën prej qafës edhe prej dekoltes, kështu që mëna me gjithë një farë nuance pak ma naturalje. Unë aplikoj shirkun direkt e brusha, edhe kjo brush është nga LA Girl, po besoj që se cila prej neve i ka ato produktet që na përshtatet. Unë shumë shpesh e shpërndoj shirkun edhe me Beauty Blender, të cilin do ta përdori pasi që e shpërndoj me brush. Më duket ose më është fiksu mu që sa më shpejt që rrinë me u shpërndo shirkë është ma mirë, pasi që e shfrytëzon atë par lakështin që e jep primerja, po atë që është lëkura pak ma e but, edhe rrinë shirkë me u shpërndo shumë ma mirë. Të pak të nune kam atë problem që kur më thohat lëkura shumë, duke që asë shirkë nuk po mundët me u shpërndo mirë. Në aplikoj edhe pak ka pjesa e veshve, se kërë është kloku i kopur, kjo pjesa e veshit drejhet shumë në mine. Edhe për pjesa në qafës, mundem me apliku tash, ose mundem me lëmë kur të përfundoj me i kopin në fityr, me lëmë me qafë, se nuk me i pak të mpak pa e lëmë me këtë pjesën poshtë. Ndërku janë mami dhe babi
Tu sillën për banes të bogati. Ti kemi me dojlë. Tash më radh e kemi concealer. Gjush për vremi, unë e dijen nuk është që e kom pas një gjëmë shumë të mirë dhe gjithmonë balafaqohemi me rrotët e zinë poshtë syrit, po concealer është një ndër produktet më të mira besoj të kozmetikës, pasi që e ka evitu një problem shumë fort të kamra, atë të tjep një pomi shumë më të fresh dhe shumë më të bukur. Trendi më i fundit që e kom po është me vendosë concealer këto edhe këto. Unë e për bëjnë dy format. Edhe këto që shëbëj unë e zakonisht. Edhe këto dhe mëna me po një farë dalinë ose që farë efekti jetë kjo formë dhe kjo formë. Unë e këto e shpërndoj me Beauty Blender. Që ka isha preferu të gjitha juve që përdër një Beauty Blender, unë saher e përdori Beauty Blender, gjithmonë e pastroj me sapon ose me shampon varsisht me qka dani. Edhe në momentin që Beauty Blender ka kontakt me ujin, kë fryhët edhe e jep një efekt shumë atë mirë të shpëndarja e produkteve. Në total, nuk të di apo mundi me vrejt ju naj dalen shumë të madhë, po që dhe që tjetë varsisht prej formës fytyrës aplikanis, shumë e rëndësishme forma që është konturohet fytyra, se mundi me nëse kemi fyrën e gjonë me qita lama gjonë, ose nëse kemi fyrën e ngusht me qita lama të ngusht, unë e hitë beso që hinë kategorinë e fytyrave pak ma të mloja, nuk e kam fyrën shumë të vogël. Edhe gjithmonë mundona me konturu këtë pjesën anash, pasi që me më afru pak edhe më të me mdojnë shumë e gjonë. Hapi tjetër, e marrim një brush si kjo për shembol, edhe qesim pak pudër transparente apo të bardhë, e qesim të poshtë. Kjo është, e shkëve firmën se e kam ka paku në dorë. Unë nuk preferoj me qitë edhe shumë pudër të bardhë rreth syrit në përditshmëri, pasi që del pak me kriju rruda me kalimin e orëve, kështu që nuk e bëj shumë bardhë. Kjo ka Top Face in Style Fix and Make Transparent, dhe me konë preferoj për këtë pjesën poshtë. Mundin me qitë në për kozmetika, nuk është produkt i shtrajt, është shumë mirë. Edhe unë besoj që në make-up tek grimi është shumë e rëndësishme me gjithë se cila produkti që i përshtatet për fytyrën e vetë. Nuk është pa tjetër me pas produktet e shtrajta, se jo gjithmonë na kryjnë punë. Kom pas rase në shtatë që kom blesa në shumë atë shtrajta, por nuk e kanë kryjë efektin si diçka që e kom blesa shumë alirë, se fytyra jam e ka pranu si til atë produkt caktum, kështu që edhe jo, besoj nuk do të me pas asidi gjithmon të produktet e shtrajtas, edhe produktet e matë arsyshme që me qime matë përbalu shumë, ka njëherë në akrun shumë a shumë pun. Hapi tjetër, unë e kam villat. Villat mua kanë lecu shumë grimin, pasi që i kom bota tu, si që po e shene, pjesa e fundit e vitlës është komplet atu. Edhe ma ka lecu shumë procedurën, se kumë dhe kumë pas vitlën të atu, asë një herë nuk umujt mi bo vitlat njët, se kërkush nuk i ka vitlat njët, edhe nuk më konë shumë brata të pune, qaj që u konë ma e bukur vetë, që ato kom ditë në dinamik, që atjetre në gjithmonja kom huqë, nuk u konë që shukon kjo tjetra. Edhe mendimin e njomzës që mi ka bo të atu, ta shekëm shumë atë litë, sepse forma veç se është e vetlës. Që ka mjafton është me apliku lapsin aty ku e kemi formën e tatus. Ndërku ka ardhë Learda me pushtrimin edhe me një. Jënë të dashë me bufë fatë.
kë laps është shumë i mirë. Momentalisht e kam është i rimillit. Brow Pro Micro me numër, nuk e di çfarë numri ka, po nëse e gjej ndërpo e shkruj poshtë tek me tekst. Këto e përdori për krehjen e vetullave këtë gelin. Është colorless. Edhe është i papom. Në Kosovë nuk e di a ka, unë e falenderoj fortesën, shoqen që më ka përësit prej Londrës, më ka pru prej Londrës, sa soja ku më po fillimisht, edhe më ka pru këto, e bën kreja shumë mirë edhe e muan të ngrirë vetën, pasi që në 2021 edhe në 2020 edhe dhe në 2021, dhe po këtë trendin e ri të vetullave ma të par regullta, jo shumë anfëllik që shka qenë para 2-3 vite. Unë e kom qef me pas qushën e vetës ma anfëllik, do më thonë mrena kornizave, kurse këtë pjesën e fillimit kom qef me bu pak ma të par regullt. Qush për shene, qërpekt, vetë se i kam të mjalt, e falem dhe rëj Norën, që është tek saloni njomza që e bë një pun të shkëllqyshme dhe më për një me... O, oh, ma te! Hajde, këshirë halën një që po bën! Yeah. Wow! A, vesh të mbyllë i derën, o lëte që të pretëm. Thuj, papa kamira! Dhe. Ma te, hala i po të regëm që shlyhët. Okej? Okay. A pulesh ti që të pak më anash, edhe shikoj e halën e gjë. Sot i kom tishat e pembe, i kom kompletet e pembe, edhe nuk e di pse kom qef ka një herosu i bust, ose nuanse me... Matem! Ma është pjit, nuk bën ashtë të. Nuanse me senkës me bo, po sot të senkën e kësha bo pak më neutrale, nuk e kësha bo shumë të mbëllt. Edhe që edhe vetëm ka qoshi i synit, sidomos kur kam qepik, që thash ma lecon shumë procedurën, pasi që syni vetë se e ka një formë edhe do këtë ma e plecume. Senkën e kam nga Beauty Creations, Tease Me, edhe kom përdor nuancën Seduce Me, që kjo këto. Edhe tash me një brush pak më të vogël, kom e bëu pjesën ndërsy. Ma të jena për lina mirë. Po të me këshyrë. Ka në po të me këshyrë që? A bukër? Të lirë. A ne që këshyrë rëmë zamër. Që i zi po lyhet? A e mune engjë, a hala engjë? Engjë. Matini nuk më thirë Engje, se i do këna shumë si shoqe. Matin për thirë nona, për shkëm të verit e nona dhe marë pra? Për një sekundë, zemrë dhe ki marë pra? No. Okej, okay, reqë të pra, s'ka për një. Edhe, maskare në përdori të fundit, është kjo e Maybelline-it. Ma të e në shabona. Këtu gjona ndodhe në zakonisht, edhe onë i kam jërë zakonisht i natë. Po, s'ke në shame bërë. Atin, a imbrojmë zamër venët? Dilë ti këto. Hala i në gjithë këto. Qëto. Për pas kësaj pjesës këto, unë syt i kom përfundu. Tash kisha vazhdu me të regu se që shë bëj konturimin. Brënzirin, momentalisht jem të përdor këta të kikës, që është në numër 06, po mduket se është fshi pak, edhe ka një nuans të për të mirë, shumë naturale. Në përdori këtu tek molzat, normal. Amir? Okej. Okay. Edhe shkoj pak edhe tek kjo pjesa e nufullave.
para mim bronzar, água neste excesso, nem no osso, vai ser estou-se a pacma, mas tem mais cuidado, amor, mas que até não nasce visto. Este aqui, ó, é Fante. Cheio Cocteau. Edhe me qëllim e marrë me gisht edhe e bëj pjesën e hunës edhe me këtë brush si kjo e marrë prap bronzerin që i këmë bu faqet edhe i bëj kapak anash hunës. Qesim një herë ma shumë dhe mas një shkojmë të e shkri me një brush pak ma të madhe. Që nga kam bit është lapsi i buzëve të cilin do t'a përdorit të pembe. Kjo është nga formari, është numër 238 Pure Rose. Pasi që të reguva këmi pas tishat e pembe. Ma të e me që kujdeza mërë, se nuk përshina nga mirë. Që pak shpirt, që pak zemër. E qërë zemër që ku ke dalë, ta një një nuk e shojnë një që t'u ly. To një që ke bostë, kena po që shke ly bostë. Që është jo? Për qëka është kjo? Për mi lybull. Për mi lybull, zamër. Të jenë denë shumë mirë? Êshtë për qika, jo për djallë. Jo për djallë, zamër, nuk është për djallë. Shumë mirë, burë. A i kom lybë mira. Do, zamërën. Matini është një pëmi që japë shumë komplimente. Nëse i pëlqenë, realishtë buko ose grimi. Për mi lapsë, cakonisht preferoj me qitë të liblosin që përshtatët me atë mos. Në këtë rrasë është kjoj Kikos, që është 07, edhe për mu liblosat e Kikos jenë tër matë mirët, unë i preferoj shumë. Edhe me këtë fundin e vetëve, të lapsi buzë, edhe ajo është zamër është për buzë, po nuk e këmë përdojrë ato, e këmë përdojrë në tjetër. Mundona që me këto, me hek, miqë pak shpirt, kujdes, me puna me qitë pra pak concealer. Kjo që është? Cële zemër? Kjo. Kjo është për buzë shpirt. Është për mi bu buzët. Për mi lyo. Për mi lyo është. Edhe labela është mi lyo. Edhe labela është për mi lyo buzët, për mi zbut. Edhe kurqon. Edhe kurqon, matin për tjirë nona me bu fata. Leartë, unë jam të i bu tu ly, po ma ti njërë më shoqëraj. A, okej. A përshkon të nona me bufa, to ta një marë prap të hëla i gjithë. Jo, në du. A, një që edhe në gati e kretëm. Okej. Jo. Jo. Nuk do në makinë me shku, kur është me hëla një gjithë, kjo nuk të në të kërpush me shku. A, po ma të një. High five. Yej. Të një që si detoj, dhe me thonë të aprish lukun, unë ja kom shumë rëzit, po...